Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. E moshuara ndahet nga jeta dhe lë 5 milion euro pasuri, por të afërmit ngelin pa fjal kur hapin testamentin. Një 91 vjeçare nga Gjenova e Italis, e quajtur Angela Torelli, ka lëm 5 milion euro pasuri për bamirësi. Ajo ishte me profesion stomatologe dhe u nda nga jeta më 12 mars, po thuaj se gjysma parave janë lëm për shoqatën Lega del Filo d'Oro, ndërsta 15.000 euro I ka dhuruar për nevojat e banorëve të Gjenovas. Gjithashtu ajo ka dhuruar edhe një shtëpi për shoqatën italiane për kërkime mbi kancerin. Në këtë mënyrë, 91 vjeçarja kalon jashtë testamentit të afërmit të saj dhe kunatin I cili përpiqet ta mbante nën kontroll. Në testamentin 91 vjeçarja shkroi: "Deklaroj se nuk arrit të fal të afërmit e kunatin tim, që ka ndërhyrë tek unë dhe im shoq. Shpresoj që Zoti, të cilit I kërkoj falje, të mos më dënoj për këtë." Ndërkohë, vetëm për të shoqin ajo kaloi një shtëpi në Prato Nevoso, si edhe 20.000 euro për gruan e shërbimit dhe administratorin që kujdese për pronat e familjes së saj. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.